Gjykata e apelit të përgjithshëm ka dënuar me 7 vite burg ish efektivin e forcave rene Arbër Paplekaj, i akuzuar për vrasjen e Pierin Xhuvanit. Ngjarje kjo ndodhur më 25 prill të vitit 2021 në Elbasan. Ndryshe nga gjykata e Elbasanit që e gjeti fajtor për akuzën e vrasjes në rrethana cilësuese dhe e dënoi me 22 vite heqje lirie, apeli dënoi përfundimisht për akuzën e vrasjes në kushtet e tronditjes së rënd psikike. Vendimi së anës erdhi pas dy akte ekspertizave hetimore që bindën gjykatën se ishte efektiv i Reneas kishte vepruar në kushtet e tronditjes së rënd psikike në momentin që qelloi për vdekje Pierin Xhuvanin. Në të njëjtën kohë gjykata e apelit ndryshoi vendimin dhe përdyi 9 drejtorët e policisë së Elbasanit, por edhe 6 efektiv të forcave shqiponja, duke i shpallur ata të pafajshëm. Gjykata e shkallës së parë kishte dënuar ish zyrtarët e policisë me një vit shërbim prove për akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërsa u shpallën të pafajshëm me vendimin përfundimtar të apelit. Pierin Xhuvani mbeti i vrarë më 21 prill të vitit 2021, 4 ditë para zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare, pas një konflikti të nisur në lagjen 5 Maj në Elbasan, shkaku bën dyshime se një person po shpërndante para për sigurimin e votave për Partinë Socialiste në zgjedhjet parlamentare. Kjo solli përplasje me strukturën për mbrojtjen e votës nga Partia Demokratike, pjesë e së cilës ishte edhe Arbër Paplekaj.